janë 1 milion shqiptarë që jetojnë në Shqipëri, që janë më të mirë dhe më të ndeshëm se kush do tjetër që hyn atë votim. Kështu që s'ka sa të duash, pafundësisht problemi që ndron në filozofinë e secilit nga ne. Mizat rreth veturinave fluturojnë. Po, dëgjohet ambasadorit në Survej, si komentoni, cili është komentoni? Zemra ime, unë nuk përgjigjem për njerëz të cilët e shikojnë Shqipërinë si parajsë të seksit dhe të parasë. Kaq. Bravo! Bravo!